Kontrolli i lartë i shtetit faktoi se vetëm në një vit keni vjedhur dhe shpërdoruar 138 miliard lek. Vetëm në një vit keni vjedhur dhe shpërdoruar një shumë të tillë me cilën mund të rriteshin rrogat së paku me 170% të të gjithë shqiptarve. Dhe ju, në vend se të përdorni stimulin, interesin e mjekut të ri për të shërbyer në zona në cilat ai ka mundësi të marrë një rrogë më të madhe, ka mundësi të shpërblehet për një start më të mirë ekonomik në jetën e tij, ju i tregoni kamzhikun sot dhe i kërkoni në mënyrën më absurde që ai të firmos se do shërbej 5 vite në periferi apo në Shqipëri dhe pastaj do largohet, mund të largohet nga Shqipëria. Akti i tillë është i pashembull dhe njëherë.